fortit, është gjithnjë në krah të kryeministrit. Këtë nuk, për mua nuk qenë një surprizë, nuk qenë lajm. Por unë dua të di kush është ai që gjuan me gur Partinë Socialiste. Atëherë, çdo antar i ri të Partisë Socialiste është detyra jonë që t'i kujtojmë ka një rregull të brendshëm në statutin e Partisë Socialiste që duhet respektuar dhe ajo që ju përmendi është pjesë e disa detyrimeve që duhet plotësoj kushdo që është pjesë e familjes tonë politike. Do doja të dija në domun sepse askush nuk po i bën ditur shkaqje domun. Tre njerëz janë që duhet ti bën ditur shkaqje dhe shkarkimit të zotit Xhafa. Nuk është shkarkuar zoti Xhafa, o zoti Babaramo. Të largimit të zotit Xhafa. Për mua është Dorëqja është personale. Okej, domun është janë dy të interesuarit. Ish ministri, kryeministri dhe ju që i thoni deputetëve si kryetari i grupit parlamentar që do votojmë këtë. Dhe ndodhemi se don jemi dhe fiks në sallën, fiks në sallën ku një ish ministër i brendshëm 35 vjet më parë thoshte po më arrestojnë partia ime më arreston. Fiks te kjo sallë jemi. Mirë po don nuk Shqipëria ka evoluar. Shqipëria kërkon transparencë. As paragoni as krahasimi as kohor as institucional. Pikërisht dhe për këtë arsye shqiptarët presin transparencë. Zoti Xhafaj ka dhënë dorëqen e tij në të bazuar në argumentat e vetë dhe unë me zi shpresë që Zoti Xhafaj të rimarri detyrat e tij funksionale si pjesë e grupit parlamentar të Partisë Socialiste, duke qenë se është ishte në mbledhjen e sot me të grupit? Duke qenë se është një prej aseteve të rëndësishme të Partisë Socialiste. Ishte në mbledhjen e sot me të grupit? Zoti Xhafaj ka kërkuar leje tek unë si kryetari i grupit për mungesën sot në mbledhjen e mëngjesit të grupit parlamentar. Ndërkohë që miku më i ngushtë i paktën në dukje për vite e vite me radhë i zotit Xhafa ishte në krah të kryeministrit, si gjithnjë, do të kryeministrit të kryetarit të radhës. Dhe zoti Xhafa ishte në krah të zotit Veliaj, pak a shumë me ndryshim orësh. A ka një luftë të brendshme do brenda Partisë Socialiste? Nuk ka. A ka qenë zoti Xhafa pjesë e një skenari do për të luftuar të gjithë ata që mund t'i pengonin rrugën e zotit Veliaj në krye të Partisë Socialiste? Por unë e di që ju gjithë ju më shumë si një prej gazetarëve më të vjetër në detyrë ende. Pse ende? Po sepse jo, një pjesë kanë lënë këtë profesion, ju e vazhdoni. Jo, s'kam ndërmend ta lë, kështu që mos më thoni ende. Po pra po, se qartë thon. Atëherë, dhe ju e dini që Partia Socialiste gjithmonë ka qenë objekt i furnizimit të shterpsisë mediatike për të prodhuar lajme. Dhe i kam. Jo, ne kemi ndjekur që nga KPD-ja e famshme. Dhe i kam ndjekur edhe këtë qasjet e disa prej si qoni ju, analistëve të medjave për të interpretuar se gjëja këtu ka një përplasje, se këtu janë grupet e tjera më radhë. Duhet ju them me shumë bindje dhe historia dhe koha do të tregoj këtu do jemi përsëri në 5 pyetjet me Babaramon apo në format tjetër që gjithçka